Dërmjetësuzit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë vazhdojnë t'ju shkojnë këshilla pa pagesë se si të kryejnë këtë rol. Gjatë kësaj fundjave, një të tillë ata e morën nga njëri prej 50 deputetëve të pushtetit. Adnan Rustemi nga vetëvendosje kësaj radhe porositi zyrtarët e lartë të Brukselit që të mos fokusohen vetëm te një shtat, ku flitet për vetë menaxhim. Ne kemi ofru bazën, dhe është ashtë pjesë e dialogut, e takimeve që mund të ndodhin, do të ndodhin në funksion të realizimit konkret, por baza është prezentuar dhe është e qartë, por duhet të palët të pajtonë. Deputetin nga Lipjani bërë një interpretim edhe të mesazheve amerikane që u dhanë gjatë kësajove për asociacionin. Dhe mendoj që edhe qëndrimi i të dërguarit special të Shtetit të Bashkuarit Amerikës, por edhe këshiltarit në Sholet, ishte i qartë që këj mekanizm, asociacion, nuk mund të jetë në kundërshtim dhe nuk do të jetë në kundërshtim Republikën e Kosovës. Rustemi poti diçka për të shtuar edhe për çështjet e tjera, e në veçanti për institucionin, pjesët të cilit është. Guvendi i Kosovës mund të jetë shumë më produktiv, shumë më efikas, dhe natyrisht deputetët mund të jenë edhe më të përgjegjshëm sa kaq. Deputetët e Kosovës vazhdimisht janë kritikuar nga monitoruesit e punës së tyre për ngjecin e kuvendit në agjendën legislative.